Mirëmbrëma, është vonë, por nuk mund të mos e ndaja dot këtë reflektim. Të gabosh është njerëzore, ndërsa të mos kërkosh ndjesë kur gabon nuk është burrërore. Krejt pa dashje, sot kam cënuar fëmijët autikë dhe me siguri kam lënduar prindërit e tyre duke folur për autizëm politik. Shprehje që diku më ka mbetur në mendje sepse është përdorur shpesh edhe në literaturën politike akademike, e më doli sot krejt pa dashje, por ja që u desh të gaboja që pastaj të mësoja se prej vitesh konsiderohet e papërshtatshme dhe në fakt me plot të drejtë. Prandaj kërkoj ndjesë dhe u garantoj se kam jo respekt, po admirim për ta e për të gjithë prindërit e fëmijëve me aftësi të veçanta ose speciale, siç i quajmë, çka dhe më ka shtyrë të nxis dyfishimin e mbështetjes së tyre nga qeveria, gjë që e kam thënë në më shumë se sa një rast kohët e fundit dhe do të jetë pjesë e projektbuxhetit të vitit 2026. Ndërsa lehaqenieve që i kam nga pas dhe që u kapën pas fëmijëve autikë si i mbyturi pas fijes barit për të fituar ndonjë pikë në sytë e atyre prindërve të nderuar, u jap fjalën se kjo do të jetë një motiv më shumë që ta shpenzoj çdo energji timen deri në 11 maj që t'u japim mësimin më të merituar për të gjitha prapësitë e tyre të panumërta në kurriz të këtij vendi dhe në kurriz të këtij populli.